Besa ka qenë dhe mbetet një nga klubet më të nderuara të futbollit shqiptar. Emri i saj ngjall kujtime për ndeshje që ndezën stadiume, por edhe me shumë futbollistë të mëdhenj. Unë do të përmend disa prej tyre, të më falni, janë shumë. Unë pash edhe kur erdha në rrugë që ishin fotografitë e shumë futbollistëve, po dua të përmend Qamil Telitin, Qemal Voglin, Shefqet Topin, Agim Dizdarin, Dhimitër Dimrozi, Naim Allaj, Muharrem Karriqin, Rremën e Madh, Nimet Mërori, Zenel Kashami, Bujar Pagria, Kujtim Shtini, Xhavit Daiu, Agron Karriqi, Besnik Dyla, Dash Bajaziti, se të gjithë e mbajmë mend Dashin, se është i kohës tonë, Sotir Shtini, Altin Rrakli, Andi Lila e Sokol Cikalleshi, e deri më të rinjt, më të rinjt që na bëjnë krenar siç është Mario Ndaj Sinani dhe Tedi Cara, të cilët nderojnë dhe vijojnë të nderojnë fanellën e Besës ndër vite.